Alo, Arion? Po, unë jam Fredi sa po më bët një mesazh. Po, si ka lutju. Shiko që kam unë. Kam qika të lavamanin të banja që do parë qik. Po, në Astir. Por e sot mbas ditë e shtëpi do jem. Okej, ju pres. Patjetër që do votoj juve, këtë tjetër. Po, zbet laf, miku im, po, lesë dënë. Po, mirë pafshim. Kush ishte? Këta të lesë dësë, do vinë do mbil lavamanin. Qa thua? Pore. Edhe e bëjnë ta mama, po pastaj e bëjnë. Po tani që është fushat këta ta marrin gojë, jo me një lavaman. Por unë kështu i kam zgjidhur gjitha. Vetratat e xhamit që vurat e shtëpia, mi vun ata të PS-s. Pore, këta të PD-s më bën baçën aty më mbollën gjëra. Me partinë e liris se kam lënë javës tjetër do lyej komplet shtëpinë. Pas ke shpëtuar më plak. Ore, çdo 4 vjet ko fushate unë kështu i zgjidh gjithallet me këto mesazhet elektorale. Po ti të ka bërë një mesazh ndonjëherë? Pra është një spurdhjako xhallari nga PNG-ja. Këta të PNG-s janë shumë korrekt. Ti nje? Ore, çfarë do lloj halli që të kesh do vinë ta zgjidhin. Ti bie thua. Bie direkt. Alo? Po, me spurdhjakun flas? Po, jam Filipi. Një votues besnik i PNG-s. Kjo është dera tani. Këtu bëno. Tani po ma bëre këtë nder, i ke 16 vota nga familja jo ndërzej shtaj. Fsilla. 17. Përshëndetje zoj, unë jam Spurdhjako Xhallari dhe vi nga partia PNG. Jemi këtu derë më derë të qytetarëve për të t'ju rregulluar çfarë do lloj halli. Unë kam ardhur për t'ju kërkuar ndjes, në fakt, në lidhje me zotin Filip, që është i ndinjuar.